Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Jeni me edicionin qendror të lajmeve në Radio Television e Kosovës. Në vazhdim të ndjekim disa nga titujt kryesor. Gjykata themelore u cakton nga 30 ditë para burgim zëvendësministri Cena dhe të dyshuarve të tjerë. Dyshojnë për marrje rishpetje. Kosova tash është pa marrëveshje kolektive. Sindikalistët kërkojnë që sa më parë të nënshkruhet kontrata e re. Së shpejti asgjësohen lodrat e konfiskuara me elemente kancerogene. Apelohet që të importojnë lodra që nuk i dëmtojnë fëmijët. Bllokohet rruga për Mitrovic. Protestuesit kërkuan kujdes për zvoglimin e aksidenteve fatale në trafik. Presidenti Hashim Thaçi ka thënë se korrigjimi i kufirit me Serbinë do të jetë historik. Sipas tij, Presheva, Medvexha dhe Bujanovci do t'i bashkohen Kosovës, por në asnjë rrethan nuk mund të bisedohet për Mitrovicën, Ujmanin e Trepçën. Duke folur për të përditshmën kroate veçër një listë, Thaçi ka thënë se dialogu me Serbinë sjell kokëdhëmbje. Ai ka folur edhe për transformimin e FSK-s në ushtri dhe bashkëpunimin Kosovë-Kroaci. Dialogu ndërmjet presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe atij të Serbisë Aleksandar Vučić, të parit të vendit Thaçi, gjithmonë i sjell kokëdhimbje. Kështu ka thënë për të përditshmën kroate veçer një listë presidenti Thaçi në një intervistë të gjatë në të cilën ka folur për dialogun me Serbinë, për transformimin e FSK-s në ushtri, idenë e korrigjimit të kufive dhe bashkëpunimin Kosovë-Kroaci. Duke folur për korrigjimin e kufirit në mes të Kosovës dhe Serbisë, Thaçi ka thënë se do të jetë një korrigjim historik i kufirit në mënyrë që Presheva, Medvexha dhe Bujanoci t'i bashkohen Kosovës, por në kurfar kushtesh nuk mund të bisedohet për Mitrovicën, Ujmanin e Trepçën. Sipas tij, kundërshtarët e korrigjimit të kufirit nuk kanë asnjë ide, asnjë alternativë që do të siguronte njojën nga Serbia dhe antarësimin në BE, NATO dhe OKB. Duke folur për transformimin e FSK-s në ushtri, presidenti Thaçi në intervistën për të përditshmën kroate veçer një listë ka thënë se si çdo shtet tjetër sovran dhe ne kemi të drejtë të kemi ushtrin ton. Fundja kemi pasur ushtri para shtetit, ka thënë ndër të tjera Thaçi. Për të pasur ushtri, ai ka thënë se duhet të punojmë në bashkërendim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO-n, sepse sipas tij nuk na duhet një ushtri e izoluar, por një ushtri që do të jetë e integruar në NATO. Ish kryeministri i Shqipërisë Pandeli Majko ka mirëpritur miratimin e ligjeve të cilat e shndrojnë FSK-n në ushtri. Ministri i Diasporës i Shqipërisë ka folur edhe për dialogun Kosovë-Serbi, si dhe për idenë e korrigjimit të kufive me Serbinë. Ushtria e Kosovës e bën më të fortë edhe Shqipërinë, ndërkohë që siguria kombëtare e të dyja vendeve është e pandashme, kështu ka thënë ish kryeministri i Shqipërisë dhe ministri i Diasporës Pandeli Majko. Ai ka mirëpritur miratimin në parim të 3 ligjeve për shndrimin e forcës së sigurisë së Kosovës në ushtri. Është çështje e një forme ligjore e cila duhet të mbyllet përfundimisht dhe Kosova të ketë drejt të blej armatim të rënd, ashtu siç blejnë të gjithë kombet edhe shtetet e natyrshëm të Europës. Sepse Kosova është shtet i cili po ndërton politikën e vet të sigurisë kombëtare. Ajo që është e rëndësishme ta them unë është që siguria kombëtare e Shqipërisë dhe Kosovës janë të pandashme. Në qoftë se Kosova ftohet apo është sëmuret, ne andej kollitemi dhe ana sjelltas. Duke folur për dialogun Kosovë-Serbi, Majko ka thënë se Kosova duhet të ketë kujdes në këtë dialog, sepse sipas tij serbët kanë prodhuar një politikë mjaft të qëndrueshme dhe janë pjesë e një loje që nuk fillon dhe mbaron në Beograd. Në qoftë se serbët kanë ndryshuar, lehtësojnë. Por unë nuk hyj tek njerëzit që mendojnë se serbët janë një kombë që ndryshojnë shpejt. Ata janë njerëz të cilët kanë prodhuar një politikë goxha të qëndrueshme dhe janë pjesë e një shahu që nuk fillon dhe mbaron në Beograd. Ministri i Diasporës shqiptare Pandeli Majko nuk ka dashur ta komentojë idenë e presidentit Thaçi për korrigjimin e kufirit Kosovë-Serbi, sepse sipas tij dy presidentët Ilir Meta dhe Hashim Thaçi kanë mendime të kundërta për këtë çështje. Kosova dhe Shqipëria, sipas Majkos, duhet të bashkëpunojnë më shumë në fushën e ekonomisë.
Java që po e lëm pas është karakterizuar nga zhvillimet të shumta politike, duke përfshirë edhe votimin e 3 projekt ligjeve për FSK-n, të cilat japin rrugë shtetit për të krijuar ushtrinë. E në anën tjetër, finalja e madhe me Serbinë ende nuk ka unifikuar pozitën e opozitën në Kosovë, derisa vendi po pret vendimin e Këshillit të Ministrave për liberalizimin e vizave. Do të vlasim tani në studio me koordinatorin e qeverisë për reforma Besnik Tahirin. Zotri Tahiri, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studion tonë. Mirë sy gjej, faleminderit për ftesën. Atëherë, Zotri Tahiri, shtetit i është hapur rrugë për të krijuar ushtrinë. Kur parashihet që Kosova të quhet shtet me ushtri dhe të parakaloj garda ceremoniale e ushtrisë? Kryeministri Haradinaj do të thotë që nga marrja e detyrës, një rëndësi të veçantë ka japur pranë dhe ligjit, këtë rast edhe themelimit të ushtrisë Kosovës. Shfrytëzoj rastin që të falenderoj gjithë deputetët e kuvendit që kanë votuar, do të thotë në numër aq të madh, 101 deputetë votuan ligjin. Tani është në leximin e dytë dhe ne presim që në bazë procedurave parlamentare ligji të kaloj dhe pastaj detyrën që ka kryeministri dhe qeveria ta futë në funksion dhe ta zbatoj këtë ligj. Është një arritur e madhe, kisha me thonë pas pavarësisë, është atributi kryesor i shtetit të Kosovës. Zoti Tahiri, ende nuk ka unifikim të faktorit politik në Kosovë. Si po e shihni ju më tutje procesin e dialogut me Serbinë? Janë 3 rezoluta, cili duhet të jetë kompromisi? Kompromis me domos nuk duhet të ketë një qëndrim të unifikuar të Kosovës karshi negociata dhe dialogut me Serbinë. Qeveria ka vendosur për një grup punues, i cili udhëheqim nga zoti Limaj, në anën tjetër kryeministri Haradinaj ka qenë mbështetës i këtij procesi për gjatë gjithë kohës, edhe duke qenë kryeminist mirë, por duke qenë në opozitë. Ajo që ne mendojmë, ajo që ne punojmë është që të krijojmë sa më shumë argumente të konsolidimit të shtetit të Kosovës, të konsolidimit të asaj që quhet nomenklaturë e administratës shtetërore dhe forcimin e shtetit karshi Serbisë dhe gjithë bashkimit evropian. Në anën tjetër, shfrytëzoj rastin edhe që të ftoj opozitën që të bëhet pjesë për 2 arsye. Arsyeja e parë është që në secilën situatë, secila qeveri do duhet të ketë shumicën shqiptare 2/3 në kuvend për çfarë do ratifikimi. Që nuk kupton as zgjedhjet, nuk krijojnë ndonjë situatë re për shkak se kushdo që të vjen apo kushdo që të shkon, prap 2/3 duhet dhe në këtë situatë mendoj se është koha e fundit që të jemi bashkë në këtë proces shumë të rëndësishëm për vendin. Zoti Tahiri, çka mund të na thuash kur pritet liberalizimi i vizave për Kosovën? Një pyetje që është bërë shpesh, po me siguri se keni një përgjigje. Ajo që mund të them është kjo, do të thotë unë edhe në të kaluamën, po edhe tash, njashtu edhe kryeministri, nuk kemi dhënë data dhe nuk duhet dëm data. Po çka duhet të themi? Edhe çka duhet i themi publikut qytetarëve të Kosovës? Qeveria e Kosovës ka përmbush të gjitha obligimet dhe në historitë bashkimit evropian të vendeve aspiruese. Nuk ka pas ndonjë vlerësim më pozitiv për një shtet se për Kosovën dhe nuk ka pas një shtet që ka pas më shumë kritere për liberalizim. Pra në asaj përket kriterëve dhe raportit Komisionit Evropian, ne kemi përmbush gjitha, e para. E dyta, ka ndodhur një votim, 628 deputet në Parlamentin Evropian kanë marrë pjesë, për tyre 420 deputet kanë votu pro. Pra e kanë thonë për krahjen e Kosovës politikisht me ecë përpara. Tani situata është tek një hap tjetër tek ministrat e punëve të brendshme të Bashkimit Evropian. Ne kemi një listë dhe jemi duke punu edhe në mënyrë bilaterale, po edhe me prezencën e shteteve këtu, që ta bëjmë tregimin tonë të qartë, për shkak se është punu shumë me na dëmtu dhe është plotësisht e padrejtë, është një diskriminim që i bëhet qytetarëve të Kosovës për shkak se ne jo që po lypim lëmosh, po ne meritojmë se i kemi përmbush kushtet. Ju e dini që kanë thonë është kusht ky apo ajo, është demarkacioni, ka kalu, është me grimi, i kemi bërë gjitha reformat dhe në këtë kuptim ne jemi në rregull. Një problem është këtë temë. Në vitin e ardhshëm ka proces zgjedhor në Bashkimin Evropian dhe secili politikan vendimin që e merr e sheh dhe si reflektohet në kontekstin e vet lokal. Ne jemi të bindur që do të ketë një lajm pozitiv, por këtë nuk mund të konfirmoj për shkak se ne çfarë mund të themi popullit është që ne punën tonë e kemi bërë. Antarët e BE-s, ministrat e punëve të brendshme, është në dorën e tyre që të vlerësojnë dhe të mos e diskriminojnë
një popull të plotë. Besojmë se në fillim të vjetorit do të mirret një vendim pozitiv për Kosovën. Unë shpresoj, spari duhet ndodhë takimi, duhet hynë në agjend takimi i ministrave, i këshillit ministrave të punëve të brendshme, në përrjedhoj pastaj merret një vendim pozitiv. Nuk është lehtë, mirë po ajo që e siguroj qytetarin e Republikës Kosovës është që kryeministri Haradinaj i ka lkun dhe i ka shty të gjitha mekanizmat e shtetit Kosovës për me qenë serioz në këtë temë dhe këtë ka vërtetu edhe votimin në parlament, mirë po edhe vlerësimi që ka pas komisioni për procesin e liberalizimit. Atëherë, zotërit e eri, së fundu i keni marrë pjesë në një konferencë për reforma në Londër. Cila është përvoja juaj nga kjo konferencë, faktikisht e Kosovës, nga kjo konferencë? Është konferenca kryesore që merret për reformat në fushën e inspektimeve. Kanë marrë pjesë 300 antarë, 300 pjesëmarrë të 7 vendeve të botës. Ty kam pasur edhe një prezantim dhe kam treguar do të thotë për atë që po bëjmë si Kosovë, për sfidat po edhe për reformat që po i ndërmarrim. Ajo që dua të them është mirë që secili prej nesh, secili që përfaqëson ka një funksion publik, ka një funksion në qeveri, që në secilin moment që është jashtë të mundohet që sa më shumë ta shfryzon pozicionin dhe mundësinë që t'i adresohet, për shkak se ne nuk duhet të njihemi si Kosovë inferior. Ju siguroj që Kosova është shumë e konsoliduar se një pjesë e madhe vendeve anëtare që janë në KB, dhe është plotësisht e barabartë, ndoshta ndo fusha edhe më përpara ndaj karshi vendeve të Bashkimit Evropian. Jemi vend që kemi dalë prej luftës para 20 vite, kemi shpallë pavarësinë para 10 vite, dhe për gjithë këtë periudhë kohore, përveç shumë që kemi pas probleme, mu ju siguroj që punën që po e bëjmë shkon në funksion të një shteti, kisha me thonë në ecje të mirë drejt suksesit. Pra nuk është shtet i dështuar që dikush pretendon me paraqit, kështu këtë rast Serbia, mirë po shtet i cili ka jap argumente sakta që funksionon. Krejt në fund, zotërit e eri, për ushvet është arrestuar një zëvendës ministër dhe një zyrtar i qeverisë. Cili është qëndrimi i qeverisë për këtë rast? Unë nuk kam qenë këtu, mirë po e kam pa një deklarat të kryeministrit, nuk kam qashtë as më shumë se atë që ka thënë kryeministri. Pra nuk muj me dhënë asnjë argument dhe të t'jalom hetimet të procesit dhe të shohim se ku po del. Atëherë, zotërit e eri, faleminderit për intervistën. Faleminderit shumë. E ne vazhdojmë me informacion në radhës. Gjykata themelore në Prishtinë ka vendosur nga një muaj paraburgim për zëvendës ministrin e zhvillimit rajonal Musa Cena dhe 2 të dyshuarve të tjerë për marrje të rishfetit, Hazër Shehut dhe Nusret Shalës. 3 të dyshuarit janë arrestuar këtë të shtunë nga policia e Kosovës në ndyshimin për marrje të rishfetit dhe keqpërdorim të detyrës. Nga një muaj paraburgimi është caktuar nga gjykata themelore e Prishtinës, zëvendës ministrit të zhvillimit rajonal Musa Cena dhe 2 të tjerëve, Nusret Shalës, zyrtar në komunën e Vushtrisë, dhe Hazër Shehut, pronar i një kompanie konsulente. Zëvendës ministrit Cena dhe 2 të tjerët u arrestuan mbrëmjen e së shtunës nga policia e Kosovës në ndyshimin e marrjes së rishfetit dhe keqpërdorimit të detyrës zyrtare. Vendimi gjykatës themelore u mor në bazë të kërkesës së prokurorisë, ndërsa pas seancës dëgjimore, masën e paraburgimit e konfirmoi avokati i zëvendës ministrit Cena, Korab Regjepi. Paraburgimi është caktuar për 30 ditë, kjo nuk do të thotë që klienti im e ka shkaktuar veprën penale, se ka kryer veprën penale. Caktimi i paraburgimit është vetëm një masë mbrojtëse, tash presim të fillojnë procedurat. Shpërdorimi i detyrës zyrtare dhe marrja të rishfetit. Për arrestimin e zëvendës ministrit Cena, i cili vjen nga radhët e AAK-s, kryeministri Ramush Haradinaj ka thënë për mediat se do të pres deri në fund rezultatet nga organet e hetuesisë. Ai ka thënë se në këto raste, nëse akt akuza është që ka ndodhur gjatë marrjes së përgjegjësisë, atëherë ka premtuar se do ta shkarkojë zëvendës ministrin nga pozita. Ndërkohë, vetëvendosje pas raportimit për ndalimin e familjarit të shefit të AK-s nga policia, ka kërkuar shkarkim të drejtuesve institucional duke dënuar veprimet e organeve gjyqëse për këtë rast. Deputeti Recep Selimi ka kërkuar edhe vetting për të gjitha institucionet e drejtësisë. Lëvizja vetëvendosje kërkon ndërheqje morale apo shkarkim të drejtuesve të institucioneve.
pas rastit të ndalimit të familjarëve të shefit të AKI-s Shpend Maxhuni, në veturën e të cilëve u gjetën armë me drogë. Deputeti Recep Selimi theksoi se krerët e shtetit kanë ndarë tortën e pushtetit duke u munduar të mbajnë nën kontroll policinë, gjykatat dhe prokurorinë e shtetit. Skandalet e tilla në Kosovë nuk janë as aksidente, as incidente, por pasoja direkte të kapjes së shtetit. Edhe vetë shpërputja e deklarimeve të policisë dhe të prokurorisë në rastin Maxhuni janë dëshmi që këto ndërhyrje janë nga lart. Vetëvendosja gjithashtu kërkoi vetting për institucionet e sigurisë. Pra Kosovës përveç vetting për gjyqësorin dhe prokurorin, ka nevojë urgjente për vetting dhe reforma në polici dhe në AKI. Madje pikërisht ai i cili sot udhëheq AKI, sa ka qenë në polici, nuk e pa të kaluar verifikimin e sigurisë, pra vettingun. Çfarë paradoksi? Deputeti nga radhët e VV Selimi theksoi se siguria e qytetarëve të Kosovës kontrollohet nga grupe mafioze të cilat janë brenda dhe jashtë institucioneve dhe të cilët bashkëpunojnë shumë mirë në mesvete. Kosova tash është pa marrëveshje kolektive mes punëdhënësve dhe punëmarrësve dhe qeverisë, pasi kontratës kolektive të nënshkruara në 2014 i ka skaduar afati. Sindikalistët kërkojnë që sa më parë të përpilohet dhe të nënshkruhet kontrata e re, ndërsa zyrtarët qeveritar thonë se drafti i parë i saj do të shqyrtohet javën e ardhshme nga Këshilli Ekonomik Social. Sindikalistët kërkojnë që kontrata e re kolektive, që e avancon të drejtat e punëtorëve edhe më shumë se ligji, sa më shpejt të hartohet e të nënshkruhet, pasi kontratës së vjetër i ka skaduar afati. I pari i BSPK-s, Avni Hajdini, thosë se këtë ja ka kërkuar edhe kryeministrit të vendit. Si kërkesa kryesore ishte marrëveshje kolektive, që sa më parë të implementohet, të procedohet në qeveri dhe të kaloj ajo. Sepse tani për tani nuk kemi marrëveshjen tonë nacionale kolektive. Por sa ti nuk e ke marrëveshje nacionale kolektive, je pa një ligj. Kurse kjo marrëveshje është më avancuar se ligji për çështjen e punëtorëve. Nga zyra e kryeministrit thonë se janë të gatshëm që të kontribuojnë në kontratën e re kolektive dhe sapo ajo të përpilohet do ta nënshkruajnë. Këshilli Ekonomik Social duhet me dalë me një propozim edhe për versionin e ri të kontratës, por duhet me dalë me një propozim edhe çka deri në përgatitje të versionit. Po du me bëhet qartë që kjo nuk varet veç për qeverisë, na nuk e kemi pengu këtë punë, të thonë na si palë, që jem njëna për 3 palëve, jemi të gatshëm me marr pjesën punë edhe më i dakordu qëndrimet edhe me jetë përpara. Zyrtarët e Ministrisë së Punës thonë se drafti fillestar i kontratës së re ka përfunduar dhe të hënën do të shqyrtohet në Këshillin Ekonomik Social. KES ka mandatuar Komisionin Profesional për Legjislacion për të hartuar draftin fillestar të kontratës kolektive në nivel vendi, i cili komision është i përbërë nga përfaqësuesit e qeverisë, punëdhënësve dhe punëmarrësve. Ky komision ka përfunduar punën në draftin fillestar dhe është vendosur që në takimin e radhës të hënën të shqyrtohet në Këshillin Ekonomik Social. Kosova me 10 kompani po merr pjesë në panairin më të madh botëror SIAL 2018 që mbahet në Paris. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, përkatësisht Kiesa, ka mbështetur praninë e kompanive kosovare në këtë panair financiarisht, ndërsa pronarët dhe përfaqësuesit e këtyre kompanive u shprehen të kënaqur që qeveria e Kosovës, në këtë rast MTI, kanë bërë të mundur paraqitjen e kompanive të tyre në SIAL, me të cilin rast janë hapur dyert e bashkëpunimit me kompani të tjera nga i gjithë bota. Zëvendës kryeministri Dardangashi në emër të qeverisë u shpreh jashtëzakonisht i kënaqur me prezencën e kompanive dhe premtoi mbështetje të vazhdueshme dhe më të madhe në panairet e tjera. Lodrat e konfiskuara me elemente kancerogjene nga Ministria e Tregtisë së shpejti do të asgjësohen. Ndërkohë, Ministri i Tregtisë Endrit Shala bën apel te tregtarët që të importojnë lodra që nuk i dëmtojnë fëmijët. Ai thotë se do të shtojnë inspektimet për lodrat, por edhe për produktet e tjera.
Shumë shpejt do të asgjësohen lodrat e konfiskuara nga Ministria e Tregtisë që kanë dalë jashtë standardeve e disa prej të cilave kanë dalë edhe me elemente kancerogjene. Kështu thot Ministri i Tregtisë Endrit Shala, i cili bën apel të tregtarët që të importojnë lodra që nuk i dëmtojnë fëmijët. Atëherë ne kemi marrë masat dhe kemi bllokuar të gjitha casitë e lodrave. Na jemi shumë shpejt duke e pritur edhe lejen nga Ministria e Ambientit dhe shumë shpejt do ta marrë edhe vendimin për asgjësimin e gjitha tyre. Por njëkohësisht këtu kisha shfrytzuar rastin të kërkoj nga gjithë ideja ime as e Ministrisë së Tregtisë nuk është mi dëmtu tregtarët, importuesit e lodra. Unë kërkoj nga ta të importojnë në Kosovë lodra të cilat i plotësojnë standardet evropiane. Ministri Shala thos se inspektimet ndaj lodrave, por edhe produkteve të tjera do të shtohen. Inspektimet do të vazhdojnë. Inspektimet do të jenë më të shpeshta. Në inspektimet do të marrë pjesë edhe vetëm me inspektor. Edhe një herë kërkoj nga gjithë importuesit në Kosovë të importojnë produkte të cilat i plotësojnë standardet e Bashkimit Evropian. Me këtë formë i ruajmë tarmën e fëmijëve tonë, tarmën e vendit tonë. 12 nga 15 lodra me origjinë nga vendet aziatike, pas analizave të kryera në Holand, patën e rezultuar të rrezikshme. Madje 4 prej tyre kanë pasur përbërje kimike të dëmshme për shëndetin e fëmijëve. Me financim të Bankës Evropiane për Investime, ka nisur një studim fizibiliteti për shtrirjen e ngrohjes qendrore në qytetet më të mëdha të Kosovës, Prizren, Pej, Ferizaj, Gjilan e Mitrovic. Edhe pse vitin tjetër do të dihet sakt për këtë projekt, Ministri i Zhvillimit Ekonomik Valdrin Luka pret që projekti të përmbyllet në periudhën 5 vjeçare. Në një periudhë 5-6 vjeçare, Ministri i Zhvillimit Ekonomik Valdrin Luka shpreson se qytetet më të mëdha të Kosovës do të pajisen me ngrohje qendrore. Ai ka bërë të ditur se tashmë ka nisur një studim fizibiliteti dhe studim mbi ndikimin mjedisor dhe social për ngrohtore qendrore në të gjitha qytetet e mëdha të Kosovës. Dhe pastaj ndoshta një 6 muaj, pra po themi diku muaj qershor korrekt ish dashna me pas informatat dhe studimet në dorë për ta kuptuar saktësisht se sa do të jenë kostot dhe si mund të ecim përpara. Ka interesim edhe për investim, domethënë të përfshirë edhe Bankun Botëror. Ka interesim të jenë pjesë e këtij investimi për ngrohje qendrore, prandaj jemi të gjithë në pritje të këtyre studimeve. Kalkulimet fillestare sipas Lukës tregojnë që investimi i kërkuar arrin shifrën rreth 400 milion euro. Minimum do të duhen diku rreth 5-6 vite kohë që të vendosen bazat edhe rrjeti bazik, për shembull rrjeti i grupeve kryesor, ndoshta edhe disa lidhje kryesore të apartamenteve apo institucioneve publike. Pastaj merr kohë në vazhdimsi siç e kemi kohën tash edhe në Prishtinë ne hala vazhdojmë me investu në rrjet edhe në Gjakov është njëjti sistem. Prandaj ndoshta për 5 vite kish pas sens që mi pas bazamentin dhe pastaj zgjerimi do të jetë permanent. Në Kosovë janë vetëm Prishtina dhe Gjakova ku funksionon ngrohja qendrore. Me ndërtimin e termocentralit të ri, pritet që me ngrohje qendrore të bëhen Obiliqi, Fushkosova dhe Drenasi. Për disa minuta u bllokua rruga magjistrale Prishtinë-Mitrovic nga familjarët e viktimave që humbën jetën si pasojë aksidenteve në trafik. Protestuesit kërkuan nga Ministria e Infrastrukturës që të krijojë kushte për zvoglimin e aksidenteve fatale në trafik. Familjarët e viktimave që humbën jetën si pasojë aksidenteve në trafik nga disa fshatra të Vushtërisë bllokuan për disa minuta magjistralen Prishtinë-Mitrovic. Ky marsh u bë si shenjë proteste ndaj Ministrisë së Infrastrukturës, nga e cila kërkuan mirëmbajtjen e nënkalimeve dhe kushteve infrastrukturore. Përmendja që do të me kanë kushtet më të mira, shpejtësia më e vogël, nënkalime, mbikalime, shumë mire kanë bë urën ata. Po ju kisha lutë edhe këtyne që i grojnë vetura dhe t'i grojnë bak më ka dalë. Këzi ka pas kom të shkom pun me bisikë dhe ka bytë. Peridore. Lusim edhe njerë institucionet tona së të nga dalin në ndim dhe të nga i bëjnë kushtet më të mira. Ndërsa Shaban Saliu, zëvendës komandanti stacionit policor në Vushtëri, tha se është ulur numri aksidenteve. Ai ka bërë të ditur se për 9 muaj, njësia e trafikut rajonal në Vushtëri ka shqiptuar 11.000 gjoba, vetëm për zonën Lumi Madh, Stanov si Ulet dhe fshatin Grace. Për momentin jemi të ballafaqu me të mësuar që nuk po i respektojnë dispozitat e trafikut rrugor, po kalojnë, nuk i shfrytëzojnë nënkalimet për kalim të rrugës, mirë po kalojnë një bariera
edhe me këtë rast po e rrezikojnë jetën e tyre. Andaj na kemi filluar një fushat sensibilizuese dhe disuese me qëllim që shtohet siguria në rrugë me tekst veçantë për të mësuar. Protestuesit kërkuan nga Ministria e Infrastrukturës që të krijojë kushte për zvogëlimin e aksidenteve fatale në trafik. Lidhja shqiptare në botë ka zgjedhur Nazmia Kurtin, kryetar të ri në Kongresin e tretë që i zhvilloi punimet në Shkup. Të pranishëm ishin edhe përfaqësues të institucioneve nga Prishtina dhe Shkupi. Nazmia Kurti u zgjodh kryetar i ri lidhjes shqiptare në botë në Kongresin e kësaj organizate që zhvilloi punimet në Shkup. Unë jam i bindur që do të kemë përkrahjen tuaj të gjithë veçanërisht të anëtarëve të kryesisë së re, veçanërisht të dy vëllezërve Kushnini. Fjalë për shëndetëse në këtë kongres patën edhe zëvendës kryeministrat e Maqedonisë dhe të Kosovës, Bujar Osmani dhe Enver Hoxhaj. Shkupi paraqet simbolin më të mirë për pjekjes brezave të patriotëve që rajonin përgjithësi dhe shqiptarët në veçanti të jenë pjesë e familjes të madhe euroatlantik. Dua të shprehi admirimin dhe mirënjohje më të thellë, jo vetëm personale, por mbi gjitha institucionale për një punë të madhe që ju keni bërë si lidhje shqiptare e botës dhe në botë në avancimin e pozitës së shqiptarëve kudo në këto 30 vitet e fundit. Ky ishte kongresi i tretë me radhë i lidhjes shqiptare në botë, pas atyre të zhvilluara më parë në Prizren dhe në Tiranë. Ndërkohë, zëvendës kryeministri i Maqedonisë Bujar Osmani shpalosi sot idenë për ndërtimin e qendrës memoriale në Stankoves të Shkupit në përkujtim të të gjithë atyre që u dëbuan me dhunë nga Kosova gjatë luftës së vitit 1999. Për të kujtuar të kaluarën, por edhe për të ndërtuar një platformë e cila do të jetë e mjaftueshme për pajtimin e popujve, e cila është garancë vetme për një rajon stabil të orientuar drejt Bashkimit Evropian dhe NATO. Projekt ligji për diasporën është diskutuar në Zyrich ndërmjet zyrtarëve të institucioneve të Kosovës dhe bashkëdhetarëve që jetojnë atje. Gjatë debatit u dhanë sugjerime dhe vërejtje për këtë projekt ligj. Mësimi plotësues, statusi qendrave kulturore, eliminimi i pagesës për kartonin e gjelbër, krijimi mundësive për të investuar në Kosovë si dhe përfaqësimi bashkëdhetarëve në institucionet e Kosovës ishin disa nga shumë kërkesat e bashkëdhetarëve që u theksuan gjatë debatit konsultativ lidhur me projekt ligjin e ri për diasporën të organizuar nga Ministria e Diasporës, ku të pranishëm ishin edhe përfaqësuesit e Komisionit Parlamentar për Politikë të Jashtme. Mendoj dhe konsideroj se ishte një takim shumë konstruktiv dhe mendoj që morëm ato për cilat jemi ardhur këtu, do thotë targeti ka qenë i synum dhe u realizuan plotni dhe mendoj që ka mjaft hapësira dhe mundësi që përmes kërkesave të tyre, sugjerimeve, rekomandimeve të mund të plotësojmë ligjin e ri në mënyrën më të mirë të mundshme. Gjithë ato sugjerime që kanë lidhje me ligjin do t'i marrim parasysh. Diaspora për ne është e çmuar, andaj ne do të mundojmë me bënë një ligj sa më të mirë dhe të implementueshëm. Disa nga pjesëmarrësit thënë se është për të vlerësuar angazhimi i institucioneve kosovare për plotësimin dhe ndryshimin e ligjit për diasporën. Mendoj dhe jam i bindur se kjo është një nisje e mirë, e sigurisht këtë nisje të mirë që t'jepet përmbajtje cilësore gjithnjë në përputhje me interesat kombëtare shtetërore të shqiptarëve kado që janë duhet ende punë. Janë disa vërejtje të cilat duhet potencu, si për shembull përfaqësimi i diasporës në politikë bërje, në parlament, në presidencë, besa edhe në këshillin, do të thonë në këshillin qendror të zgjedhjeve. Takime si kjo e mbajtur në konsulatën e Kosovës në Zyrich janë mbajtur paraprakisht edhe në ambasadën e Kosovës në Bern dhe në konsulatën e Kosovës në Gjenevë. Lume Berisha, edhe pse është me nevojat veçanta në shikim, ajo asnjëherë nuk e ka humbur motivin për arritje në jetë. E diplomuar në nivelin e studimeve master në gazetari, ajo tash punon moderatore në Radio Kosovë. Kjo është Lume Berisha bashkë me nënën e saj Nuria. Tash e sa kohë këto të dyja janë bërë të pandashme. Ndonë se Nuria është bërë udhërfyese e Lumës dhe e përsjell në çdo hap të saj, ajo thotë se ndihet shumë krenar për arritjet e Lumës.
vazhdoj me punësu edhe një instruktor gjuhës së shenja. Lajme Berisha është autore e emisionit Për një botë më të mirë. Si rëndom, po takohemi edhe këtë javë bashkë në emisionin Për një Luma botë punon më të si mirë. moderatore në Radio Kosovë. Ajo është vajzë e verbër që kur nuk e ka humbur motivin për jetë. Madje, gjithmonë lufton për të drejtat e personave me nevoja të veçanta. Çdo javë në emisionin e saj, ajo trajton problemet e përditshme të këtyre personave. Ja emisionin e sotëm, do të thënë që realizova me shoqatën kosovare të shordhërve, na doli problemi se 98% e këtij komuniteti janë analfabet. Është një informacion shumë i dhëmshëm. Luma është e diplomuar në gazetari dhe kohën e fundit ka mbrojtur edhe temën e masterit në këtë drejtim. Ajo tregon për sfidat që i kaloi gjatë shkollimit. Vetëm për vitin e parë më është për 7 në 3 lëndë literatura, për 7 e tjerave lëndë e kam bërë krejt vetë. Nuk ka qenë e lehtë, mirë po unë e kam bërë me vullnetin më të madh të mundshëm sepse kam dalë vërtet e kualifikuar. Luma thotë se për këtë komunitet problemi më i madh ka qenë literatura në shkrimin braille. Ajo thotë se shumicën e teksteve i ka shkruar vetë në makinën e saj të shkrimit. Jo në bazë të aftësisë së kufizuar. Ndërkohë që Luma vazhdon punën e saj për përkrajjen e kategorive më të ndjeshme në vendin ton, ata kërkojnë që këtyre kategorive t'u jepet hapësirë më e madhe, si një mënyrë më e mirë për integrimin e tyre në shoqëri. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion lajmesh. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Mirëmbëngjes.